أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار فلندرimi takon Allahut me mshirën e cilit plotësohet çdo gjë e bukur dhe mirësi. Dëshmoj se i vetmi që meriton adhurimin është vetëm Allahu. Derdhi begatin e ti mbi krijesat e ti dhe obligoj mëshirën për vetvete në raport me robët e ti. Dhe këtë e shkroi qartë në librin pranë ti, mëshira ja kaloi hidrimit të ti. Dëshmoj se i dashur ynë Muhamedi ishte robi dhe i dërguar i Allahu Xhelle Xhelaluhu, vula e profetësis i fundit i vargut të profetve të mdhenj. O Zot, dërgoj ati salavatet edhe selamet tona. Për aj sa ret lëvizin bine dhe për aj sa shëndrisin yjet në qjell, ati familjes ti, shokve ti dhe dhe gjithë pasuesve ti deri në ditën e fundit që do të jetë mbi sipërfaqen e tokës. Të nderuar besimtar, devotshmëria dhe bindja ndaj Zotit është furnizimi më i mirë me cilin pajiset njeriu për ditën që do të largohet nga kjo jetë. Me të rritet shpërblimi, me të fitohet stabiliteti dhe qëndrueshmëria përpara të madhit, Zot, ditën që do të paraqitemi përpara ti. Yawma nahshuru al-muttaqina ila ar-rahmani wafda. I madhi Zot në Kur'anin famlart, duke dashur tregoi nderin dhe mirësinë që do t'i fali njerëzve të devotshëm dhe atyre që i binden Zotit, tregon në surën Rahman dhe thot: ditën që Allahu do t'i tuboj të devotshmit si delegacion, do të vinë të nderuar përpara Zotit tyre. Prandaj porosia më e mirë me cilën duhet porosisim dhe të përkujtojmë njëri tjetrin gjithmonë është që ne t'i friksohemi Allahu Xhelleshanuhu, të bëhemi devotshëm, sepse devotshmëria është gjëja më e bukur që njeriu e shfaq, është gjëja më e mirë që njeriu e fsheh dhe është më e madhërishmja gjë që ai depoziton. Ajo është porosia që Zoti i madhërishëm i la të parëve dhe të fundit. Wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ne i kemi porosit dhe i kemi këshilluar ata që ishin përpara jush prej ehli kitabit, pra prej i thtarëve të librit, por edhe popujt e tjerë më parë, sikurse ju porosisim edhe juve, thot i madhi Zot, tregoni devotshëm ndaj Zotit, pra mundohuni që t'i bindeni atij që ju krijoi dhe ju fali gjithçka. Pasi profeti, paqja e Zotit qof me të, emigroi për në Medinë bashkë me besimtarët që jetonin në Mekë. Pasi ngushtohet situata në Mekë, Zoti i hap hapësirat e pafundme në beditën e ndritshuar. Në momentin që po afronte lufta e Bedrit, Sa'd ibn Muadhi ka qenë kryetari i fisit Eus, nga fiset më të mëdha në Medinë. Niset për në Mekë që të bëjë një umre, një vizit pra në Qabe.
Esad ibn Muadh ka pas lidhje biznesi dhe tregtie me një person që quaj Umeje ibn Khalaf. E ky normal nuk ishte besimtar, ishte prej njerëzve që nuk e besonin Muhamedin, madje mundet edhe ta kishte për ndjek. Se nuk ka asnjë problem, nuk ka asnjë problem që të bësh tregti, edhe të bësh biznes, edhe të ndërtosh marrëdhënie me ata të cilët nuk janë besimtar. Se në feja jonë na urdhëron edhe na thot që ne të sillemi mirë dhe të jemi të respektueshëm, jo vetëm me muslimanët edhe me besimtarët, po me të gjithë njerëzit. Madje kishin krijuar lidhje edhe miqësi familjare, sa që kur vinte Sa'd ibn Muadh në Mekë rrinte tek shtëpia e Umeje ibn Khalefit, ndërsa ky tjetri kur nisej për në tregti ose për në biznes për në Sham, në Damask, kalonte për në Medinë dhe rrinte në shtëpinë e Sa'd ibn Muadhit, edhe qetësoi dhe gjente rehatinte. Kur arrin Sa'd ibn Muadh edhe rehatohet në shtëpinë e Umejes, atëherë i thot Umeje, i thot sa të bie pak dreka, që njerëzit janë duke pushu dhe do të shkojmë bashkë në Qabe që të bëjmë tavafin. Të bëjmë rrotullimin rreth Qabes, pra adhurimin specifik të Qabes së nderuar. Në momentin që nisen edhe shkojnë për të bëjë tavafin rreth Qabes, që Sa'd ibn Muadh, ky besimtar i mirë, të bëjë adhurimin ndaj Zotit, aty qëllon Ebu Xehli. Ebu Xehli i afrohet Sa'd ibn Muadh dhe i thot: "Ky kush është?" i thot Umejes. "Ky kush është, se ishte fytyrë e re, nuk njihej në Mekë?" Atëherë Sa'd ibn Muadh, vllai im dhe motra ime, pa e lënë fare atë të zotin e shtëpisë, pra atë vendaliun që kishte mikun e tij Umejen, që mos ta fuste fare në siklet, por me krenarinë më të madhe edhe me të drejtë, pa i lëviz fare fjalëve dhe pa anashkalu asgjë, i foli drejt Ebu Xehlit, që ishte i pari ose kryetari paria e Mekës, edhe i thot: "Un jam Sa'd," i thot. "Un jam Sa'd ibn Muadh." Atëherë Ebu Xehli i drejtohet Sa'd ibn Muadh dhe i thot: "Ti thot vjen këtu thot në shtëpinë ton. Ti thot vjen këtu në shtëpinë ton. Edhe bën tavaf, pra bën adhurimin i qetë edhe i sigurt, e bën adhurimin i qetë edhe i sigurt, ndërkohë që thot në shtëpitë juaja keni strehu Muhamedin edhe shokët e tij. Ti thot vjen në shtëpinë ton, në Qabën e nderuar, e bën adhurimin i qetë edhe i sigurt, ndërkohë që juve në shtëpitë juaja keni strehu Muhamedin edhe shokët e tij." Atëherë ngrihet toni i bisedës, edhe Sa'di me Ebu Xehlin fillojnë që të debatojnë, deri sa i thot Sa'di: "O Ebu Xehl," thot, "Ebu l-Hakem e ka pas emrin, pra njeri i urt, por se ju vu emri më mbrapa Ebu Xehl, njeri ignorant. O Ebu Xehl," i thot, "nëse ti thot do të ndalosh mu, do të ndalosh mu që të bëj adhurimin në shtëpinë e Zotit, se shtëpia e Zotit nuk është e jotja, atëherë di," thot, "se edhe unë do t'i ndaloj thot karvanët e tuja që t'kalojnë me bot tregti ose biznes me Shamin." Kështu që thot zi dhe merë. Edhe fillojnë të debatojnë deri sa Umeje, që ishte miku edhe strehuesi i Sa'd ibn Muadh, çai thot? I thot: "O Sa'd," thot, "për një moment ule zërin," thot. Pra filloj që ta shesi shokun e ti dhe mikun e ti që i kishte hap derën e shtëpis. Ule zërin," thot, "se ky që po flet ti është zotëria i banorëve të kësaj lugine komplet, pra është i pari i këtij populli." Sa'di vazhdon bisedën me Ebu Xehlin, edhe i vazhdon bisedën derisa ngrihen tonet e zërit, ndërsa Umeje ndërhyn prap për herë dytë edhe i thot: "O Sa'd," thot, "ule zërin," thot, "se po i flet zotërisë së Qurayshve, zotërisë të gjithë këtyre banorëve." Atëherë Sa'di mërzitet edhe i thot Umejes, i thot: "O Umeje," thot, "me që ti thot po ma thu këtë, edhe unë po të them diçka. Profeti jon Muhamedi, paqja e Zotit qof me te, na ka lajmru edhe na ka thënë se shumë shpejt ti do të vritesh, shumë shpejt ti do të vdesesh, do të vritesh." Atëherë i thot Umeje: "Me mu e ke," thot, "për mu e ke qëllimin?" "Po, po," thot, "për ty e kam qëllimin." U trembu Umeje dhe thot: "Wallahi," thot, "pasha Allahun,
Pra profeti alej salatu sram kishte lajmru për diçka që do të bëhet në të ardhmen, që ishte ndijen e Allahut. E pa dyshim ateja kishte hap Allahu Gjeleshanu, se neve kemi thënë që të ardhmen askush nuk e din. Lajmet edhe informacionet për të ardhmen i din vetëm krijuesi i gjithësisë. Kushdo që pretendon se din gajbin, din të fshetën, atë që do të vi pra në të ardhmen, ai ka dal nga feja, nuk është besimtar, madje nuk i beso, nuk i lejohet askujt prej besimtarve që të besoj se dikush e din të ardhmen përveç Allahut Xheleshanu. Jo më të pretendosh se unë e di apo ky e di. Atëherë i thot Saadi, pra dije, thot, se shumë shpejt, thot, ti do të vdesesh. Umeje i thot, vallaj, i thot, Muhamedi, i thot, pasha Allah, unë kur flet asiher nuk thot të pavërtetën. Asiher nuk gënjen Muhamedi, i thot, pasha Zotim, me gjitha i nuk e besote Muhamedin, me gjitha i ishte mushrik, nuk e besote as thirjen edhe as ftesën e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Dhe i trembur nga fjala e Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam, niset për mbanesën e tij tek bashkëshortja dhe i thot, o nuse, thot, a e more vesh, thot, se çfarë ka ndodhur? A e i miku jon, thot, nga Medinja, për Saad ibn Muadhin, më ka thënë mu se Muhamedi ka thënë që unë shumë shpejt do të vdes dhe do të vritem. I thot nusja vetë, dhe ajo nuk ishte besimtare. I thot, subhanallah, do me thonë, quditet, edhe thot, vallahi, thot, vallahi, Muhamedi kur flet nuk gënjen as një herë. Atëherë Umeje ibn Khalef, që nuk ishte besimtar, fillon që të ruhet. Fillon që të ruhet, që mos ta çoj veten pra në një pozitë, ose mos ta çoj veten në një gjendje, ose në rrethana të tilla, që të vritet, ose që t'i ndodhi ajo pra që i kishe fol Saad ibn Muadhi prej profetit alayhi salatu wasalam. Vlezër të nderuar, kalojnë ditët, kalojnë disa ditë, edhe disa netë, derisa afron koha e luftës Bedrit dhe bëhet thirrje tek banorët e Mekës, bëhet thirrje që të grumbullohen ushtrit, se duan me shku edhe me luftu Muhamedin edhe besimtarët. Atëherë i vin Umeje ibn Khalefit dhe i thon, bëu gati se ti je nga zotërit e këtij populli, je nga kryetarët, nga të parët e këtij populli. I thot, jo, thot, unë nuk du me dal, thot, sepse ai kishte frikë atë që i ishte thon. Besote tek fjala e Muhamedit, sa ai nuk thot vetë se të vërtetën. Atëherë, thot, jo, thot, deri sa fillojnë njerëzit e t'i thonë, po nuk dole ti, nuk do dali askush pasaj, se do tremben edhe gjithë tjerët, që duhet dalësh me zorë. E po me që ka kështu puna, thot, unë do të blej, thot, kafshën më të shpejt, thot, edhe do të vi vetëm pak me ju, pasaj do të kthehem. Do të blej kafshën më të shpejt, që në moment që të ketë një situatë, unë të largohem me një herë. Atëherë shkoj edhe bleu ku ishte deveja më e shpejtë edhe më e mirë, më e shtrenjta, edhe nisen për betejë që me shku me luftu pra besimtarët edhe muslimanët me ishfaros i here për gjithmonë, si që shënohet në librat e islamit për para luftës Bedrit kjo. Thot sa herë, thot, që doja më u këthy, ndodhë të i rethan ose i diçka edhe vijesha në pozitë edhe vazhdoja rrugën. Sa herë që bojesha më u këthy, thot, nuk u këtheja dot, deri sa ndodhë ajo që ndodhë edhe vdiqin betejën e Bedrit. Vlezër të nderuar edhe motra muslimane, pse e tham këtë histori? Në këtë histori ka disa mësime që neve duhet i kemi, duhet i kemi pa tjetër parasysh në gjithë jetën tonë. Ne duhet i kemi parasysh disa mësime për parasyve tonë në gjithë jetën tonë. Krenaria e Saadit është e para gjë që neve e përfitojmë. Nëse ty Allahu Xheleshanu të ka falë besimin, nëse ti e musliman, nëse Allahu Xheleshanu ty të ka udhëzu në këtë fe të bukur edhe në këtë fe të pastër, mos e ki turp me thonë që jam musliman, që jam besimtar, se kjo të arrit edhe më shumë krenarin, të arrit edhe më shumë derin. Se me qenë besimtar, do me thonë që me besu Allahun, do me thonë që me e besu se Allahu Xheleshanu është ai i cili të sheh edhe të survejon ty, edhe të mbiqyr ty në çdo moment. Prandaj ti mundohesh me qenë më i rregullt me veten tate. Ti mundohesh me qenë më i rregullt me familjen tate. Ti mundohesh me qenë më i rregullt tek e drejta e tjerëve që mos ta shkelësh atë. Ky është kuptimi i besimit në Allahun Xheleshanu, në raport me veten tate, në raport me Allahun edhe në raport me të gjithë krijesat. Pra nëse të tjerët nuk e kanë problem që të bëjnë vepra të ulta, ti je musliman, kanë ngritë Allahu Xheleshanu. Nëse të tjerët nuk e kanë problem
që bën pjesë e vesit ose pjesë të shëmtuarës edhe i ka dalë turpi, ti e musliman se ti e ke raportin me Allahun Xheleshanu, pastaj e ke me të tjerat. Prandaj vllajim është krenari e madhe nëse je besimtar, dije se je në rrugën tënde drejt pastrimit edhe drejt të përsosurës. Mos e ki turp me thonë që jam musliman edhe jam besimtar, po ki e krenari. Kushdo që në përpara teje, si që ndrote Abu Xehli që ishte zotëria i Paris ose i gjithë popullit të Mekës, edhe Sadi që nuk ishte gradën edhe pozicionin e tij, thotë unë jam Sadi edhe jam musliman edhe jam besimtar. E vlezër të nderuar, Allahu Xheleshanu thotë walillahi l'izzetu wali rasulihi walil mu'minin. Krenaria e vërtet me u krenu pra me diçka që të ka hija, jo me u krenu se ke pip 30 bira e ke hargju i arë komplet mrena notës edhe je i farë burri. Me bo pra i diçka me u krenu se ke boj i vepër të mirë, se ke boj i humanizëm, se ke boj i ndihmes, se ke boj i mirësjelje, se ke dhuru shpres me i zemre cila ka qene këputme dhe pa shpres, se i ke dhon shpirte dhe i ke dhon jetë dikujt që ka qene duke e mjull jetën, pra se ke boj i vepër që me gjithmen ty të quhet tek Allahu Xheleshanu dhe të quhet me të vërtetë edhe në shoqërinë ku jeton. Kjo është krenaria dhe kjo është nderi, e jo se ke lënë gjithë gjysmën e pasurisë mbi xhoz. Kjo nuk është krenari, kjo është turp i madh. E ne jemi larg si besimtar ndaj këtyre fenomeneve, ndaj këtyre veseve. Prandaj krenaria e vërtet i përket Allahut, i përket profetit edhe i përket besimtarve, siç thot profeti alayhi salatu siç thot Allahu Xheleshanu. E dyta që ne duhet dimë dhe duhet kemi parasysh është ajo që neve besojmë dhe kemi tek shtyllat e besimit ton, kaderi Allahut, caktimi i Zotit. Ajo që Zoti ka përcaktuar ajo do të bëhet. Megjithëse neve jemi të obliguar që neve të përpiqemi edhe të mundohemi të arrijmë objektivat tona, që ne i mendojmë se janë pozitive dhe janë dobishme për ne, qoftë për këtë jetë, qoftë për jetën tjetër. Po neve duhet dimë qartë edhe duhet ta ndajmë në shpirtin edhe në zemrën tonë edhe në mendjen tonë se ai i cili i vulos çështjet edhe ai i cili jep përfundimin e tyre edhe rezultati i tyre është vetëm në dorën e atij që është sipër pra Allahut xhelle xhelaluhu dhe në dorën e askujt tjetër. Shikoni Nuhun alayhi salam, profetin e madh, 950 vjet ai e thërret edhe e fton popullin e tij që të besojnë Allahun xhelle xhelaluhu. Besoni Zotin, a ka fjalë më të mirë, a ka fjalë më të bukur? Largohu nga e keqja dhe bëhu njëri i mirë dhe i dobishëm për veten tënde, për familjen tënde, për rrethin ku jeton. Atje në punë ku ti je shembull, ti je njëri i korrekt. E jo që të hysh në punë edhe siç vjedh ai tjetri që nuk beson Zotin, të vjedhësh edhe ti që je musliman edhe besimtar, Zotin na ruaj. Edhe siç hyn punë, siç nuk është korrekt edhe nuk ka amanet ai që nuk e njeh Allahun, edhe ti nuk ke amanet që nuk e njeh që e njeh mirë Allahun Xheleshanu. Atëherë ku është dallimi, edhe ku është dobia e besimit, ku është reflektimi i besimit që ti ke në zemër, ku është ajo që na mëson Kurani, ku është ajo që të thot Allahu, ajo që të thot profeti alayhi salatu wassalam. Ne kemi nevojë për korrektes, ne kemi nevojë për amanet, ne kemi nevojë që të jemi pra devotshëm ndaj Allahut Xheleshanu dhe të jemi të rregullt edhe korrekt me njerëzit. Atëherë Nuhu alayhi salam i thret popullit të tij dhe i thot: "Besoni Allahun Xheleshanu, bëhuni njerëz dobishëm." Ndërkohë që Allahu ju krijoi, ndërkohë që Allahu ju fali gjithçka, ndërkohë që ai ju garantoi juve furnizimin edhe rrezikun tuaj, juve shkoni edhe adhuroni dikë tjetër përveç Allahut Xheleshanu. Zoti ju falit mirat edhe begatit dhe vetëm ati i përket pra mirësia edhe falenderimi për këtë edhe mirënjohja. Ndërsa ju falenderoni të tjerë përveç Allahut Xheleshanu, ky është mohim edhe kjo me të vërtetë është mos mirënjohje. Prandaj i thiri 950 vjet natën edhe ditën, fshehurazi dhe aptazi, në të gjitha format, si donin ata dhe si të ishte e përshtatshme momenti edhe koha. Megjithatë nuk besuan vetëm se pak. Dhe Nuhu alayhis salam e kishte të qartë se rezultati nuk është tek e folura e tij e bukur, dhe nuk është tek sjellja e tij e mirë, dhe nuk është tek argumentet e forta që do japja ai, këto vetëm thjesht janë sebepe dhe janë arsye dhe janë shkaqe që neve duhet i bëjmë më së miri, por se rezultati mbetet në dorën e Allahut. Siç thot i Madhi Zot për Nuhun alayhis salam, paqja e Zotit ton qoftë me të. Oja kaumi, ola jenfeukum nushi, in e rëdtu en ansahalekum,
In kan Allahu yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turja'un. E juve nuk do t'ju bëj dobi këshilla edhe ftesa ime, nëse me të vërtet unë përpiqem shumë që t'ju këshilloj juve ose juve t'ju sqaroj të vërtetën, nëse Allahu ka vullosur për juve diçka tjetër, nëse Zoti nuk don që ju të udhëzoheni pran rrugën e drejtë, sa do të forta qofshin argumentet edhe shkaqet që unë bëj, kjo nuk do të ndodhi kur. Hua rabbukum, Allahu është Zoti juaj, ai ka ndorë çështjen tuaj dhe tek ai është kthimi juaj. Vlezër të nderuar, ne duhet dim mirë, wallahu ghalibun ala amrihi walakin akthara an-nasi la ya'lamun. E Allahu xhalleshanuhu është ai i cili është i plot fuqishëm dhe çështjen dhe përcaktimin e tij do ta çojë deri në fund, por se shumë për njerëzve nuk e dinë. Prandaj ai e dinte shumë mirë se do të vdiste dhe shumë shpejt, sepse besonte që Muhamedi thot vërtetën, megjithatë këmbët e çonin drejt asaj që kishte përcaktuar Allahu xhalleshanuhu. Neve mundohemi të bëjmë mirë, ne mundohemi që të bëjmë vepra të bukura dhe të dobishme, ne mundohemi që të ftojmë njerëzit për tek e vërteta dhe tek e bukura, dhe në fund fare rezultati i çështjeve, qofshin çështje dynjas, qofshin çështje të ahiretit, është vetëm në dorën e Allahu xhalleshanuhu. Ka njerëz që e kuptojnë të vërtetën, por se nuk e pranojnë atë. Sa mirë këto dy njerëz, pra Umeje bashkë me bashortën e tij, thonë që pasha Zotin, betohet Umeje, pasha Allahun, pasha Zotin Muhamedi, nuk gënjen, por se vetëm tek kjo pjesë, ndërsa tek pjesa tjetër, tek mesazhet dhe tek ftesat që ai sillte prej Zotit, tek çështjet hyjnore, ai nuk e besonte. Bashortja e tij betohet se Muhamedi thot vetëm të vërtetën. Okej, ti e di që tjetri thot të vërtetën, ty t'u ka sqaruar e vërteta, po atëherë pse refuzon të vërtetën? Pse nuk e pranon Allahun xhelleshanu? Pse nuk e pranon Islamin? Pse nuk e pranon fenë e bukur edhe të pastër? Atëherë kemi të bëjmë me mendjemallsinë, kemi të bëjmë me vetpëlqimin, kemi të bëjmë me vulosjen e zemrës nga e zeza dhe nga mëkati dhe nga veprat e ulta, edhe nga veset që ti nuk shkëputesh dot, se e din që po ti hysh rrugës islamit, do lesh shumë gjëra të cilat janë të këqija, edhe ti nuk don të shkëputesh për gjërave të këqija. Por se thu, më mjafto kështu siç jam, e di të vërtetën, por se nuk duj që ta praktikoj dhe nuk duj që ta bëj atë të vërtetë. Shikoni të nderuar vëllezër dhe faraoni, në kohën e vet, Allahu xhaleshanu u tregoi për të dhe tha: "Falamma ja'atuhum ajatuna bayyinatin." E kur atyre ju sqaruan absolutisht argumentet tona, ne ja sqaruam qartazi argumentet tona, mubsiraten, thot Allahu xhaleshanu, pra mubsiraten i pan me sytë e veta, të qarta, pra jo diçka që vetëm flitet edhe mendohet, pa i pan me sytë e veta argumentet edhe faktet, premtimet e Allahu xhaleshanu se si bëheshin realitet njëra mbas tjetrës. Me gjithatë, than sahirun mubin, than ky nuk është gjë tjetër vetëm se magjistar. Por se e vërteta nuk është se ato mendonin se Musaj a.s. ishte magjistar. Ato e kishin kuptuar të vërtetën, po thjesht jepnin një alibi edhe jepnin një devijim të të vërtetës si me justifiku mendjemallsinë e tyre dhe gabimin e tyre. Wa jahadu biha wa staiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa. Fandhur kejfe kanët akibetul mujrimin. E Allahu Gjeleshanu thot, ato i mëhun argumentet tona edhe u largun prej tyre, me gjise ato i kishin pasit vërteta dhe ju qartësun dhe i kuptun në shpirtë dhe në zemër, por se pa drejtësia edhe mendjemallësia i bëri që të largohen, prandaj edhe përfundimi i tyre ishte i atjilë, pra që u shkatruan. Kjo është mendjemadhësia, siç e thamë, dhe vetpëlqimi. Neve e lusim Allahun xhaleshanuhu se çështja jonë nuk është çështje kush është më i Zoti dhe kush është më i zgjuar. Çështja jonë është që neve do dalim para Zotit edhe kemi të lidhur shumë ngushtë punën edhe gjithçka që veprojmë këtë jetë, me xhenet ose me xhehenem, me parajs ose me ferr. Prandaj vllai im dhe motra ime, për çdo gjë që qartësohet për të vërtetës, dije se çështja jote është ditën që do dalësh përpara Zotit, e përfundimi i gjithë secilit prej nesh do të jetë ose në dënim Zoti na ruajt ose në shpërblim pa kufi dhe pa mazë dhe i përjetësisë. O Zoti, ju në ty të lutemi na fal,
edhe na orienton për tek më e mira dhe na bëj neve prej banorëve të xhenetit. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulih lamin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Sadi Zoti qoftë i kënaqur me të, po bënte umrën kohën që kishte vështirësi dhe kishte mundim të madh, po nuk kalon vetëm se disa vjet e Mekja mbulohet edhe mbushet me besimtar dhe hikën padrejtësia, largohet mosbesimi. E njerëzit pra vazhdojnë deri sot e kësaj dite kanë mundësinë që të bëjnë haxhin edhe të bëjnë umrën edhe të bëjnë adhurime specifike me atë vend shenjtë edhe me atë vend të mrekullueshëm edhe të bekuar. Vlezër të nderuar edhe motra muslimane, ai i cili kujton Mekën, këtë vend që neve e kemi xhamin e parë, pra dhe e kemi vendin e parë në botë për të nderuar edhe për të respektuar, ai që e kujton, me njëherë mendja i shkon tek haxhi ose tek umreja. Janë këto adhurime të cilat janë edhe shtylle e islamit, me cilat e ka lidhë Allahu Xheleshanu këtë vend bekuar, duke dashur me i dhënë atij një pozitë pra shumë të lartë midis gjithë vendeve të tjera të botës. E prandaj, ai i cili përkujton ato vende, se ne jemi edhe në periudhën përpara haxhit tani, ai i cili përkujton ato vende të cilat janë të mbushura me gjurmë të historisë të profetëve dhe me mësime, dhe janë të mbushura pra me argumente, dhe janë të mbushura me të vërtetë, me fakte të mëdha të cilat e zbusin zemrën, edhe të cilat i shtojnë besimin edhe më shumë besimtarve. Ai i cili përkujton këto vende të begata, nuk ka mundësi që mos të kujtoj pra profetët e mëdhenj, Ibrahimin alayhiselam dhe Ismailin alayhiselam. Të dy gjigande dhe koloz të vargut profecis, të dy njerëz dashur edhe të afër të Allahu Xheleshanuhu, se si ato bëjnë veprën e madhe që ta rindërtojnë Kaben, e neve këtu marim mësimet e mëdhaja, se neve nuk është se po bëjmë në i gjotë madhe, me gjithate na pëlqej vetja kur bëjmë një vepër, ndërsa këto njerëz të mëdhej e bën një vepër shumë të madhe dhe me modestin më të madhe i luten Allahu Xheleshanu, wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'id min al-bayt wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiu al-alim. O Zot, lutet Ibrahimi dhe Ismailin momentin që ndërtojnë bazamentin e Kabes për të ridërtuar atë. O Zot, na e pranon neve këtë vepër, e nga dita që është rindërtuar dhe deri sot nuk ka pushu pra vepra e mire, nuk ka pushu tavafin atë vend, edhe nuk ka pushu adhurimi dhe për gjithë se cilin që shkon edhe bën adhurim, këto dy njerëz mëdhej i shkojnë shpërblimet edhe se vapet prej Allahu Xheleshanuhu. Imaginoni që vepër të madhe kanë bë, dhe me gjithate shumë modest edhe shumë përullur para Allahu Xheleshanuhu. O Zot, na e prano këtë vepër, se po si pranoj Allahu Xheleshanuhu vepra tona, neve jemi të humbur dhe me të vërtet pra nuk ka dobi prej atyre veprave. Vllajime dhe motra ime, si mos ta kujtojmë, si mundemi të mos ta kujtojmë neve historinë e Ibrahimit alayhis salam, kur ai që në fillimet pra një njeri vizionar ulil eidi wal absar, të njerëz cilët ishin të fuqishëm po kishin edhe vizionin. Të njerëz cilët pra nuk shikonin sot për nesër, po shikonin për vite me radhë dhe për dekada me radhë, për shekuj me radhë, dërtonin diçka që t'i mbetet kohës, diçka të dobishme. Ai bashk me bashkëshorten e tij pra lën edhe fëmijën e tij për në këtë vend begat përpara se më u ndërtuaj Qabja. E Ismaili alayhis salam ishte i vogël, ishte foshnjë, dhe e lën bashk me bashkëshorten e tij dhe vetëm mund mes shkretirës, ndërkohë që i lën vetëm pak ushqim, pak hurmë arabie dhe pak ujë, dhe largohet duke u bindur drejt Allahut Xheleshanuhu. I thot bashortja e tij Haxherja, i thot o Ibrahim, thot apo na lën neve vetëm këtu në mes shkretirës, ndërsa Ibrahimi alayhis salam, i cili çon urdhrin e të madhit Zot, e lën bashkëshorten e tij edhe fëmijën e tij të vogël me bindjen më të madhe duke u mbështet Allahut Xheleshanuhu. Dhe kur e kuptoi se kjo nuk është çështje e thjeshtë, i thot Allahu emereke bihadha, mos vall i madhi Zot Allahu Xheleshanu të ka urdhruar ty që neve të na lesh këtu në këtë vend pra në këtë pozicion. I thot po Haxhere, thot o bashkëshortja ime. Atëherë kënaqet shumë Ibrahimi alayhis salam nga përgjigja e bashkëshortes së tij,
një përgjigje për një besimtare e devotshme, e cila i thot: Inna Allah la yudayyi'u ahlahu. Allahu xhellashanu nuk ka për t'i humbë besimtarët e tij të mirë, derisa Zoti ty të ka urdhëruar që neve të rrim në këtë vend dhe të na lësh në këtë pozicion. Atëherë neve kemi të sigurt se Zoti do të kujdeset për ne. E për këtë jemi të qetë, atëherë mund të vazhdosh rrugën edhe ti i qetë, o profeti i Allahut. Megjithëse kjo femër nuk kishte mbaruar as universitete, dhe as nuk është se kishte ndenjur pra me kalu një bibliotekë me libra, porse diçka e kishte mësuar nga jeta dhe nga profeti i Allahut. Se Allahu xhelleshanu njerëzit e tij të mirë, besimtarët e mirë, nuk i humb. Me këtë situatë që kalon ummeti islam, njerëzit e mirë, Allahu xhelleshanu nuk i humb. Feja është e pastër, feja është e bukur, feja është e mirë, e padyshim mirësinë dhe pastërtinë dhe bukurinë e saj neve e shohim e kemi në për libra, kemi në Kur'anin famlar dhe kemi edhe tek njerëzit e mirë, se si vezullojnë edhe shndrisin. Ndërsa çdo gjë tjetër e cila mund bëhet edhe në emër të fesë që nuk ka lidhje me fe, nuk ka lidhje me këtë fe të bukur edhe me islamin, porse ato janë vetëm veprime individësh edhe veprimet njerëzve të cilët nuk kanë lidhje pra me këtë fe. Unë e lus Allahun xhelleshanuhu që neve të na bëj dobishëm, që neve të na bëj besimtar të mirë, që neve ta kuptojmë mirë fejën e tij dhe të bëhemi për atyre cilët e vejnë praktike dhe në zbatim porosit hynore, porosit e të madhit Zotë. Se me të vërtet, a i cili është i devotshëm, a i cili mundohet i bindet Zotit me përpikmëri, a i do të jetë i suksesshëm këtë jetë dhe pa dyshim do të ketë edhe suksesin e jetës tjetër. Zotin na ndihmoft dhe Zotin na bekoft dhe gjithë, amin. O Zoti ynë, ty të lutemi na fal mëkatet. O Zoti ynë, ty të lutemi prej kësaj xhamie ne dalim me veprat pranuara, me duat pranuar dhe me mëkatet falura. O Zoti ynë, ty të lutemi na fal ne. Fali prindit tan, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimi salah. Zoti ju nderoft edhe Zoti ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.